Pse t'i ruajm evlatët tonë, pse t'i ruajm familjet tonë, veten tonë? Nga kush t'i ruajm? Nga kush rrezikohen këta evlatë tonë, vëllezër të nderuar? Allahu na ka falë një jetë dhe në këtë jetë Allahu na ka bekuar me familje, na ka bekuar me fëmijë, me çika dhe djem. Andaj këta janë emanet i yni siç ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Çdo kush është përgjegjës për kopjen e tij, për atufën e tij. E tufa jon të nderuar vëllezër, të nderuar xhamatli, janë familjet tona. Janë evladet e tona, çikat dhe djemt tona, që çdo ditë po na rriten para syve tonë, që çdo ditë po i shohim para syve tonë rritjen e tyre dhe po i shohim se po na dalën durësh dhe po i shohim se po edukohen dhe po shkollohen në mënyra dhe në adresa të gabueshme shumë të dyshimta. Prisi besimtarve Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me ta, ka thonë: mësojani të mirën vetes dhe familjes suaj. T'ja mësosh të mirën vetës dhe familjes tonë, do të thotë ta mësosh mbi bazat e identitetit fetar të familjes tonë, mbi bazat e identitetit kombëtar të familjes tonë. Dhe ti tregojsh të vërtetën, ti tregojsh rrugën e keqe dhe rrugën e mirë. T'ja tregojsh ku është i sigurt e ku është i pasigurt, ku është i rrezikuar dhe ku mundet me dështu dhe ku mundet me deviju. Ky është obligimi joni që na ka dhënë i madhi Allah Xheleshanu, ka shi fëmijëve tan, ka shi evladëve tan.